Bismillahirrahmanirrahim. Të njëhemi me surin e 35 të Kuranit familjart. Surja e 35 të Kuranit është surja Fatir, e cila është surja Mekase, që përmban 25 ajete, 797 fjalë, si dhe 31.300 shkronja. Emërtimi i kësaj surje është Krijues dhe Shpikës. Arsyeja e emërtimit është ajeti pari i kësaj surje, i cili thur lavde Zotit, i cili i krijoi qiell dhe tokën nga e paqëndra. Emrat e tjerë të kësaj surje është Melaike. Përmbajtja e surës Fatir. Pika e parë, shenjat e madhështisë së Zotit në gjithësi dhe argumentet e monoteizmit. Pika e dytë, sovraniteti i Zotit dhe trajtimi i gjithësisë dhe në veçanti i njerëzimit. Pika e tretë, krijimi i njerëzit nga toka dhe proceset e përsosurisë. Pika e katërt, jeta në botën tjetër, rezultati veprave tona, mëshira e gjerë e Zotit në këtë botë dhe masat kundër arrogantëve. Pika e pestë, udhëheqësia e profetëve dhe lufta e tyre e vazhdueshme me armiqtë kryeneç dhe kushëllimi i profetit Muhammed sallallahu alaihi ve sellem në këtë drejtim. Pika e gjashtë, këshilla e Zotit për çështje të ndryshme. Dhe pika e 7, zënja e hënës dhe e diellit, zëvendësimi natës me ditën, vënja në dispozicion e deteve dhe peshqve për njeriu, si dhe njohja e Zotit dhe bindja ndaj tij. Renditja e surës në Kuranin familjart. Sipas renditjes së tubimit, është surja e 35, por sipas renditjes së zbritjes, është surja e 42, e cila ka zbritur pas surës Furkan dhe para surës Maryam. Fillimi dhe fundi i kësaj historie. Ajeti parë i surës Fatir është falënderimi takon Allahut, krijuesit të qiellit dhe të tokës, krijuesit të melekëve me nga 2 palë, 3 palë e 4 palë krah ndërmjetësues. Ai shton në krijim atë që do. Vërtet, Allahu ka fuqi për gjithçka. Dhe ajeti fundit i kësaj historie është por, a i afatizan deri në qastin e caktuar, e kur të vija fati i tyre, s'ka dyshim se Allahu i ka parasysh robët e vetë. Mirësia e surës Fatir. Profeti Islamit, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam ka thënë, a i që e lexon ose dhe e këndon surën Fatir në ditën e ndarjes së të mirëve nga të këqinjt, tri dyert të xhennetit e ftojnë atë të hynë në to. Të nderuar dëgjues, kjo ishte edhe surja 35 e Kuranit familjart.